Atëherë, me sa di unë që të trajna këtu jemi 18 vjeç dhe që është më rëndësishme për podcastin tonë dhe për temën që ne po trajtojmë, që të tre jemi votues për herë të parë. Megi, kam një pyetje për ty. A mendon se shqiptarët ndihen të inkurajuar për të votuar? Është vërtet që shqiptarët nuk ndihen të inkurajuar për të votuar, edhe kjo vjen nga një sër faktorësh, të cilët janë mosbesimit e politika, mungesa e alternativave të reja. Shumë votues mund të ndihen se politikanët aktual nuk mund të ofrojnë zgjedhje reale për problemet që kanë. Edhe probleme tjera si blerja votës, manipulimet e tjera. Por një pyetje që kam është kur shqiptarët votojnë më shumë? Shqiptarët votojnë më shumë kur ka tension politik. Nëse zgjidhet ku ka polarizim të madh edhe pjesëmarrja rritet, dhe një tjetër është kur preken drejt për drejt nga politika. Për shembull, nëse zgjedhjet ndikojnë në punësim ose në përfitimet e tyre sociale, shumë zgjedhës mobilizohen. Ndihesh e inkurajuar ti personalisht për të votuar, si le të themi votuese për herën e parë? Të them të drejtën, duke parë politikat që ndiqen vit pas viti, nuk është se kam atë dëshirën e madhe për të votuar, sepse në fund të ditës e di që fatkeqësisht nga mentaliteti që ne kemi, vota jo nuk bën diferencë. Fatkeqësisht. Domethënë sipas teje, vota jote nuk do të bëjë një diferencë. Jo, për mendimin tim nuk është se bën ndonjë diferencë madhe. Okej. Atëherë, duke qenë se ti qenë nga dhe vete pa inkurajuar, por në këtë rast jam i detyruar të pyes si mendon që mund të inkurajosh ti vetë dhe si mendon që mund të inkurajojmë të rinjt për të votuar dhe për të luftuar korrupsionin, që është më e rëndësishmja. Shiko, gjithçka nis nga familja. Jemi rritur duke parë prindrit tanë që kur afrohen votimet, është ajo biseda në familje që cila parti do na afrohet e para, cila do ofrojë shumën më të madhe për votën tonë, dhe duhet nisë nga familja, ku familja të mësoj vetë fëmijët që shiko se kjo votë është zëri yt, voto atë që ti ndihesh më mirë të votosh, dhe pastaj është shkolla. Nëpër shkolla mësuesi duhet t'i ndërgjegjësojnë fëmijët që jeni të lirë të flisni. Ketë më shumë trajnime, le të themi, dhe orë të lira. Po. Pasi është diçka që mungon jashtëzakonisht shumë nëpër shkolla. Po, është e vërtetë. Edhe shoqëria ka një ndikim mjaft të madh, mendimin tim. Ajo që do thoja unë është se shumë njerëz, po e them si metaforë, le të themi, i trajtojnë zgjedhjet ose le të themi mbajnë anën e një partie sikur po mbajnë anën e një skuadre futbolli. Pra nuk shohin pikat, le të themi, ku mbështeten edhe interesat e tyre, po edhe interesat e komunitetit, po thjesht janë me idenë që kjo parti më pëlqen mua, kjo parti të bëjë çfarë doje, unë do e pëlqej deri në fund, do e votoj deri në fund. Pra mendoj që kjo është një ndër gjërat kryesore që ka të bëjë shumë atë që theti me pjesën e shkollave, sidomos për të rinjt. Gjithashtu, për mendimin tim, është mentaliteti i gabuar, që ti të qëndrosh deri në fund me një parti, pavarësisht se she që nuk po të ndihmon në asnjë lloj mënyre, por ne jemi e ardhmja dhe është në dorën tonë që ne të ndryshojmë, të bëjmë një ndryshim. Okej, tani unë kam një pyetje për Gerin. Sa ndikon rrjethi shoqëror dhe familja në rrezikimin e një vote të korruptuar? Atëherë paka shumë e hasi dhe Deja, po gjithsesi po e zgjeroj pak si përgjigje, le të themi. Familja mund të them që është ajo kryesorja. Pra në familje fillon gjithçka. Në familje fillon të formohet karakteri yt, se sa lehtë apo se sa vështirë jeti për të korruptuar. Kjo gjithçka, domethënë le të themi, nis nga familja. Dhe në rast se kemi një familje e cila vetë, domethënë, e shet votën, e trajton politikën, siç e thash më parë, si një ndeshje futbolli, pra si diçka, një show që duhet shikohet nga televizori, ndërkohë që ne vetë jemi pjesë e këtij realiteti. Për sa kohë këto janë, do të jetë edhe korrupsioni. Dhe integriteti i votës do të jetë në rrezik. Për shoqërinë, që ta përfundoj. Për shoqërinë, do thoya nuk është dhajt shumë. Arsyeja është kjo, pikërisht kjo që përmendëm bashkë me Dejan.
duke qenë se gjithçka nis nga familja, shoqëria do të thënë si tjetë e mirë, si tjetë e keqe, pak ndikim do të ketë. Fundit do të thënë ne gjën kryesore e marrim nga familja, kulturën tonë, idetë tona, nëse do të thënë se sa të korruptueshëm apo sa të pa korruptueshëm jemi ne, gjithçka nis nga familja. Ama nuk është e pandryshueshme. Mund të ndryshohet nëpërmjet se shumë njerëz nuk janë të informuar se çfarë pasoje mund të ketë një votë e blerë. Nuk janë të informuar për pasojat që sjell korrupsioni dhe për rrezikun që sjell në të ardhmen. Pra mendoj që trajnimet e shpeshta, leximi është shumë e rëndësishme të lexosh. Njerëzit që të rrethojnë duhen të zgjedhur në mënyrë që ti kesh pushtetin tënd në dorë, vota jote të vendos diçka dhe fundit të jesh dhe i vlefshëm për komunitetin ku jeton. Pra, pjesëmarrja aktive dhe presioni ndaj institucioneve, mendoj që është thelbësor për ndryshim. Po. E njëjta gjë që sapo thash. Unë dua të kundërshtoj një detaj shumë të vogël që Geri tha. Patjetër. Është që shoqëria ka shumë influencë. Nuk është se nuk ka influencë. Ka influencë, por mund të themi ka influencë për keq. Pasi në një rreth shoqëror, unë kam atë mendimin tim, por kur gjithë të tjerët kanë të njëjtin mendim dhe nuk është njëjtë si imi, edhe unë e ndryshoj atë mendimin sepse dua që të ndihemi pranuar nga një grup shoqëror. Dhe prandaj ndonjëherë shoqëria ka shumë influencë për keq. Po, edhe kjo lidhet me atë që unë thashë më rëndësishme është familja sesa grupi shoqëror, sepse ti nuk futesh në një grup shoqëror që nuk përket nëse ke kulturën e duhur. Tashmë do të filloj me disa pyetje që kemi marrë nga publiku, pyetje të cilat janë postuar në kanalin tonë zyrtar në Instagram, pa filtra. Megi mund vazhdosh me pyetjet? Patjetër. Okej, pyetja e parë do të drejtohet Gerit. Partitë politike në Shqipëri kanë nivelin më të ulët të integritetit krahasuar me të gjithë aktorët e tjerë të vendeve të ndryshme. Shumica e shqiptarëve nuk i shohin anëtarët e parlamentit si persona të respektuar aty. Kjo ndodh sepse shohin tek politikanët persona që punojnë për veten e tyre ose për të forcuar partinë dhe jo kërkesat e njerëzve. Ju si të rinj, çfarë mendoni se është më drejt, çfarë duhet bërë, çfarë mendimi keni për këtë? Edhe është e shkruar nga Klejta. Okej, fillimisht faleminderit Klejtës për pyetjen e bukur. Le të themi që ndodh edhe përgjigje brenda pyetjes deri diku. Çfarë duhet bëjmë ne? Një ndër ato gjëra që duhet ta bëjmë, po e bëjmë aktualisht, mund të them. Pra të marrësh pjesë në për aktivitete, kesh një podcast, të flasësh për këtë temë, është më shumë se gjysma e punës, se dikush do ta shoh këtë. Është e vërtetë që deputetët shpesh herë nuk shikohen si njerëz apo individ të respektuar, dhe arsyet janë pikërisht brenda pyetjes. Pra, që një deputet që zgjidhet nga populli nuk i shërben popullit. Dhe për sa kohë kjo ndodh, atëherë do të ketë dhe mosbesim ndaj partive dhe jo vetëm kaq, por do të ketë dhe mosbesim ndaj votës më. Sepse kur unë votoj një deputet, unë pres nga ai që të ndihmoj. Unë pres që kur të vije në një mbledhje apo në një diçka ti e mund që ti kërkoj llogari atij. Ti e mund që të kem kërkesat e mia ndaj atij. Dhe për sa kohë një deputet zgjidhet dhe në momentin që zgjidhet largohet nga qyteti komplet duke mos parë asnjë lloj problematike, duke mos ngritur, le të themi, problemet më të mëdha të qytetit ku vetë ai ka jetuar, për sa kohë këto jetojnë, atëherë është e vështirë që të rinj për më tepër të rinj besojnë. Çfarë mendimi keni për këtë? Atëherë pak a shumë është e njëjta gjë që thash, nuk ka nevojë për tu stërzgjatur. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Pyetja e dytë drejtohet Deas, cilat janë pasojat e një voti të blerë? Sinqerisht është një temë që mund të flasim jashtëzakonisht shumë rreth votës së blerë. Ka shumë pasoja, duke nisur nga humbja e besimit tek partitë, humbja e besimit tek zëri yt, sepse vota është zëri yt. Dhe pastaj vin pjesa ekonomike. Duke zgjedhur partitë e gabuara, ekonomia e një vendi bie, të rinj të largohen dhe popullsia plaket, pra ka shumë jashtëzakonisht shumë anë negative.
Kuptoj. Dhe përveç saj do të shtoj diçka nëse është e mundur për vitin e Deas. Pasojat e një vote të blerë përveç kësaj, domethënë nuk e nganjëherë as nuk e perceptoj dot se si një njeri mund t'i bëj keq vetes në këtë lloj mënyre, se një vote blerë është diçka, është një thikë që sillet, por ama do të ngulet tek ty fundi e fundit. Domethënë është një pasojë që do të merret nga vetë individi që e bën këtë gjë. Atëherë një nga pyetjet që është për ty, atëherë po lexoj unë. Cila është arsyeja që mendoni se shqiptarët korruptohen për dhënien e votës? Një pyetje nga Edisoni për Megin. Okej. Mendoj se një arsye shumë e rëndësishme është varfëria dhe nevoja ekonomike. Po, patjetër. Mendoj se shumë njerëz, sidomos në zonat rurale, ndihen ose janë në kushte të vështira financiare, edhe e shohin shitjen e votës si një mundësi. Këtë mendoj. Po për ty Dea, çfarë mendimi do kishe? Dhe është ai mentaliteti që në momentin që vinë zgjedhjet, atëherë edhe ne paguhemi në një lloj mënyre. Kuptoj. Doja të komentoja e fundit, doja të komentoja një shprehje të Sokratit, një nga shprehjet më të bukura për mendimin tim, që thotë unë nuk mund të shkoj të votoj për të zgjedhur se cili nga ata njerëzit do të më rrjep të lëkurën. Çfarë mendimi ke? Për rrethanat e sotme. Është shumë e vërtetë pasi ne po votojmë njerëz nga më të ndryshme, duke mos ditur Po votoj. Po, duke mos ditur as kë po votojmë, duke mos ditur prejardhjen e tyre në një farë mënyrë, pasi mund të jetë një person që mund të ketë precedent penal dhe ne me duart tona po e shtym drejt një posti që ka të ardhmen ton në duart e tij. Pra dezinformimi, po thua. Po, dezinformimi dhe kjo është diçka shumë e rëndë. Atëherë me këtë thënie mbyllim dhe podcastin për ditën e sotme. Faleminderit shumë që na ndoqët dhe mesi presim të shihemi në podcastin e radhës. Mirupafshim.